Po, bon, kjo është preteksi që duhet të themë, për arsua se ka du element për mendimin tim. E rrath parë janë mungesa e ndryshimit e elitave. Ka më shumë se e, që nga 2008-a që vuqë që yri në e, fitoj zjedhet me formacionin e, e parë me Nikolic dhe më vonë në pas 4 vjetë dhe u bëvet e, presidenti Sërbis. Dhe që nga kjo kohë në shikojmë që gjithmonë e më tepër është instaluar një regjim autokratik me në krye presidentin i cili e, ishte i pak kontestuar për arsue sepse në një farë mënyre për problematikën që kishte dhe mardhënjët me bashkimin e Europian dhe me përëndimin, kërkojtë që Sërbia të ishte gjithmonë e më, më, më afer me përëndimin. Në këtë ekuacion, Vucici, duke luetur këtër e, loj, ishte një pengesë për zhvillimin e ati modeli demokratik që njerëzit kërkojnë të jetojnë sot në shekullin e 21 edhe në Sërbi. Do me thënë, shikonim një rritje në një e, e, e regjimit, blokimin e medjave të lira për atë, jeta demokratike dhe funksionimi i shëqyrisë civile ishte gjithmon i, i më i cunguar, apsirat i peshin opozitës ishim po ashtu, më, të pakta. Më, më, më të pakta dhe në këtë kuptim, këj ishte një i nati akumuluar dhe gjithë njerëzit duke mos mos guxuar që të të përplaseshin me regjimin nga konsekuencat që krijojnë sigurisht mbledhin të gjitha të uh, pakënaisin pa e tyre dhe gjetën momentin pikërisht tani që pan që edhe opinionin ndërkombëtar ndaloi për një diçka që ishte e dukshme për ata brëndshme, por që e neglizhuar nga Komitetin Ndërkomtar për interesat geopolitike dhe mardhënjet me e Sërbim.